Sot Vlera, shoqja ime fëmirisë, përmes emisionit të saj më dha këtë mundësi të shpreh falënderimin dhe frymëzimin që më ke jap deri sot. Përmes kësaj letre, do të përpiqem të shpreh dashurinë madhështore që ka ushqyer në zemrën time. Bab, u rrita, u bëra edhe nan, e në shumicën e rasteve nuk ishe prezent në qastet tona familjare, por e di që mungesa jote ishte për mua, për neve dhe për të mira që i kemi nga te. Është vërtet, edhe pse jam në të 30-at e mia, unë kam ende nevojë për ty, për dashurinë e pakush që më ke dhuruar prej ditës së parë. Falënderoj Zotin që dhoni ju kam plotësuar shpirtnisht me ardhjen e Janit e Nias në jetë. Është kaq e veçantë të shohësh sytë e tyre kur ju them që po vjen baba dhe nana. Do të jemi gjithmonë për ty, ashtu siç ke qenë dhe vazhdon të jesh për ne. Falënderoj Zotin që më ka bekuar me dy prindër të mrekullueshëm. Energjitë juaja janë të pashtershme, nuk keni thënë kurrë lodha dhe kurrë jo. Do ta përfundoj këtë letër me kaq, sepse nuk mjafton një jetë për të falënderuar. Të paqem në jetë më shumë se 100 vjet. Unë, mami, kujta, Jani, Nia dhe të gjithë adhuruesit e tu që të mbajtën në skenë tash e 40 vjet. Për gjithmonë të donë qa jote. Për kanë ka marë mali? Për baba. Qka e kiti baba? Në nëmë dhe unë e du baba në në nëmë. Okay. Do you miss baba? Yeah. Ku është baba? Baba është ka shku për sinë. Qëllën ku anë ke knalli me baba? I coming home. Hajtë knaje. I coming home. I coming home. Baba! Baba! Who's your best friend? E nana. A e dërma shumë baba në nanën? E nanën. E babën qëka e ki? E best friend. Best friend. I nipave. Ko ma. Ka dashuni ma të madhe, ma të sinqirë. Edhe kom arrit mu transformu në fëmi. Dhe më kur fut në botën e tyne, unë jam ta marrë me morë sa Jani. Lirë, shumë faleminderit për këto qaste të mira që mi ke djepë për vëq që mi ke bo, më ke fuqizu me e vazhdu sa ma shumë me kriju, sepse ka njerës të mirë edhe egzistoj njerës të mirë dhe ka njerës që ka nevoj, mi këthy ka e mira.